kërkues të nderuar jeni me edicionin e lajmeve/ të portalit presheva.com. Në vijim do ju njohim për më të rejat nga vendi dhe rajoni. Presheva City of Equality. Ekspozitë kjo e mbështetur nga Komuna e Preshevës me fotografi të fotografit preshevar Krenar Halimit, u shpalos dje në Beograd. Në lidhje me ekspozitën, ambasadori amerikan i akredituar në Beograd, Kyle Scott, ka shkruar në Twitter se: "Ekspozita e fotografisë Presheva, qyteti Barazis, që u mbajt në qendrën kulturore Parabrot, është e rëndësishme për të rikujtuar që një ndër qytetet më të varfëra në Serbi ka bërë gjithë kombin krenar me shpirtgjërsinë dhe mirëpritjen njerëzore ndaj migrantëve para 3 viteve." Për të gjithë bashkëdhetarët e komunës së Preshevës, të cilët jetojnë dhe veprojnë në vende të tjera të botës e që momentalisht gjenden në vendlindje për pushime, shtëpia e shëndetit është për kujdesun në mënyrë të veçantë, t'ju ofroj shërbime shëndetësore falas. Ata mund të kryejnë matjen e tensionit të gjakut dhe nivelin e sheqerit në gjak në shërbimin e ndihmës së shpejtë, duke filluar që nga sot e deri më 28/2018. Në Preshevë dhe në disa vende tjera në Serbi, ka mungesë të targave për vetura. Kështu që qytetarët që kanë dashur ta regjistrojnë veturën apo të ndryshojnë ato, nuk kanë mundur për 10 ditë dhe nganjëherë edhe më gjatë të pajisen me targa të reja. Andaj edhe nuk mund të vëzitnin makinat e tyre. Në Ministrinë e Punëve të Brendshme për media thonë se koha e nevojshme për lëshimin e targave për pronarët e automjeteve është i kufizuar nga dinamika dhe sasia e targave të lëshuara nga Instituti për Prodhimin e Kartmonedhave dhe Monedhave, dhe se për këtë arsye ka pasur mungesë të disa administratave të policisë. Në ditët në vijim pritet që të japim numrin e nevojshëm të targave të regjistrimit. Është asfaltuar rruga në bashkësinë lokale në Bushtran, me gjatësi prej 360 metra. Ky projekt, sipas komunës së Preshevës, është rrugë e cila ka rëndësi të madhe për një pjesë të fshatit, sepse e lidh atë me rrugën kryesore të fshatit dhe kalon për skejva rrezave. Për shkak të punimeve në objektet elektroenergjetike, më datë 27/2018, parrym elektrike do të mbeten fshatrat Leran, Mamins, Ashan, Geraj, Slavujevec dhe Sredzovs në periudhë kohore prej ora 9 deri në ora 15:00. Ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për ju sot. Për më shumë informacione, vizitoni portalin presheva.com. Faleminderit dhe mirëmbëjtje!